Katër të plagosur në Levant të Fierit zbardhën detajet e para çfarë ka ndodhur. Dy makina janë përplasur me njëra tjetrën në aksin Levant e Pelen duke shkaktuar katër të plagosur. Aksidenti ka ndodhur në vendin e quajtur Kafaraj, ndërsa të plagosurit janë dërguar më njëherë në spital. Nuk dihen shkaqet e aksidentit, ndërsa policia vijon hetimet për zbardhjen e plotë të ngjarjes që shkaktoi katër të plagosur.